Prej datës një mars, Greqia pritet që të është përsoj masat anti-Covid në Kakavi. Kufizimet e reja kanë të bëjnë me reduktimin e personave që do të lejojt të fute në teritorin grek. Nga 700 që është numri pranuar dheri më tani, vetëm 400 shtetas do të lejohen që të kalojnë kufirin gjatë ditës. Gjithashtu, karantina e detyrueshme nuk do tjetë më 7 ditë, por do të dyfishojt në 14 ditë. Mësojt gjithashtu se orari lëvizje së pritet ullet duke lejuar qarkullimin 12 orë, prej orës 7 dheri në orën 19. Edhepse më përpara ishim përjashtuar nga testimi shpejt me masat e reja edhe shoferët e kamionve, janë të detyruar që të pajisen me një të tilë nëse duan të kalojnë kufirin.